Presidenti i Kroacisë Zoran Milanović, si udhëheqësi i një vendi anëtar të NATO-s dhe Bashkimit Evropian, inkurajoi Shqipërinë se do ta mbështesë për anëtarësim në Unionin Politik të Kontinentit Evropian dhe nuk hezitoi të kritikonte Serbinë për ngjarjet e fundit në veri të Kosovës. Presidenti kroat është ndër të paktët zyrtar të lartë të Evropës jo shqiptar, që ka kërkuar kudo njohjen e pavarësisë së Kosovës. Vučić nuk është përgjigjur ende dhe do të duhet të përgjigje për këtë gjë. I qëndroj asaj që kam thënë më herët se sankcionet të caktuara kolektive ndaj qytetarëve të Serbisë nuk do të sillnin asgjë. Çfarë të bëjmë? Duhet të presim. Besoj që Vučić është nën presionin e të gjithëve për të na dhënë përgjigjet e qarta që të kuptojmë se çfarë ka ngjarë. Prandaj kërkoj edhe pak durim dhe besoj se vendimet nuk do t'i marrë Kroacia, por do t'i marrin të gjithë. Presidenti Begaj tregoi se ka biseduar me homologun kroat për të gjitha temat që shqetësojnë Ballkanin, Evropën deri dhe mësimet që duhen nxjerr nga konflikti fundit në Izrael. Gjithashtu, i konfirmova presidentit Milanović mbështetjen e Shqipërisë për kandidaturën e Kroacisë në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për periudhën 2030-2031. Nda mendimin se dialogu mbetet e vetmja rrugë për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë deri në njohjen e tyre reciproke. Presidenti kroat u prit të mërkurën në mëngjes me ceremonin protokolare të rastit, ndërsa pas mesditës i adresoi kuvendit të Shqipërisë një mesazh të posaçëm politik, gjatë të cilit tregoi mbështetjen pa kushte të Kroacisë dhënë Shqipërisë nga vendi i tij. Besoj që kjo vizite ime a shtetërore në Shqipëri do t'i jap një shtys shtes forcimit dhe thellimit të mëtejmë të marrëdhënieve dhe bashkëpunimit tonë dhe të krijimit të raporteve dhe të ngushta mes të njerëzve dhe kombëve tona.